Sot u bën 17 vjet nga vrasja e kolonel Tahir Zemajt, I cili u ekzekutua me breshëri plumbash, derisa në vetur ishte bashkë me djalin e tij Enisin dhe kushëririn Hasanin. Vepra e tij sot u përkujtua nga bashkëluftëtar dhe familjar, ndërkohë vrasësit ende nuk janë kapur. Në 17 vjetorin e vrasjes së kolonel Tahir Zemajt, djalit Enisit dhe veprimtarit Hasan Zemaj, familjar, bashkëluftëtar dhe struktura të LDK-s kërkuan që drejtësia ta thotë fjalën e saj për të gjithë ushtarakët e vrarë gjatë dhe pas luftës në Kosovë. Ministri në detyrë Rustem Berisha një herë ish komandant I brigadës 138 Agim Ramadani, tha se nuk po punohet sa duhet për zbardhjen e vrasjeve politike në Kosovë. Në fakt kjo është pika e dobët e shoqërisë tonë që nuk po punojmë sa duhet që të zbardhim ne vetë të gjitha vrasjet që kanë ndodhur pas lufte, edhe mendoj se do të qetësohet edhe shoqënia, edhe do të familjarët do të janë më të qetë kur dihen edhe të, ata që kanë kryer veprën e marrin ndënimin e merituar. E ngritje të zërit për zbardhjen e këtyre rasteve ka premtuar edhe deputeti sapo zgjedhur nga radhët e LDK-s Fetarudi. Do të jenë një zonë I veçantë në parlament për zbardhjen e vrasjes politike të pasqoftës. Sa më shpejt të zbardhen vrasjet, është më mirë, edhe për vendin, edhe për familjet, edhe për gjithë. Pas zbardhjen e vrasjeve makabre politike, nuk ka qetësi as familjare. Ne shpresojmë që drejtësia do ta thotë fjalën e vet. Dhe gjithë të tjenë të qetë dhe kriminele të marrin dënimin e merituar. Besojmë që institucionet e reja do t'i kushtojnë vëmendje, është zotim edhe I atyre që kanë marrë besimin. Kolonel Zemaj, djali I Enisi dhe veprimtari Hasan Zemaj u vran më 4 janar të vitit 2003 në një atentat të trefisht në hyrje të pejes afër kombinatit të drurit.